Rreth 30 ciklistë nisën rrugtimin e tyre rreth e rreth Kosovës për 3 ditë, duke u nisur nga Prishtina për në Gjilan, Ferizaj, Preval, Prizren, Gjakov, Valbon, Junik, Pej e deri në kthimin në Prishtinë, të dielën më 4 qershor rreth orës 18. Qëllimi si vjetshëm është të sigurojmë fonde që të blejnë analizuesin CRP për spitalin e Pejës, pajisje kjo që ndihmon në kryerjen e analizave të gjakut e foshnjat e lindura para kohe pranë inkubatorit. Rreth 30 ciklist nisën rrugtimin e tyre rreth rreth Kosovës për 3 ditë, duke u nisur nga Prishtina për në Gjilan, Ferizaj, Preval, Prizren, Gjakov, Valbon, Junik, Pej, e deri në kthimin në Prishtinë të dielën me 4 qershor rreth orës 18. Ciklizmi rreth Kosovës për fëmijët është një ngjarje bamirësie vjetore ciklizmit për rreth Kosovës për të ngritur fonde për Fondacionin Humanitar Aksioni për Nëna dhe Fëmijë. Ky aktivitet ka për qëllim mbledhjen e fondeve për klinike neonatologjike në Pej. Qëllimi si vjetshëm është të sigurohen fonde që të blejnë analizuesin CRP për spitalin e Pejës, pajisje kjo që ndihmon në kryerjen e analizave të gjakut tek foshnjat e lindura para kohës pranë inkubatorit. Është edhe një mundësi kur të gjithë individët kanë që shprehin ka dëshmëri për të ndihmuar këtë qëllime. Mund të hyjnë në kosovoideas.net dhe të mbështesin kampanjën tonë online me çfarë do shumë që është e përballueshme për ta. Kjo ngjarje u realizua me sukses në vitet 2014, 2015, 2016 dhe po rritet çdo vit.